Shpërtimi i pajisjeve elektronike dhe sulmet në Liban, konfliktet në Gazë, Ukrainë dhe Sudan. Këto ngjarje pritet të dominojnë agjendën e Asamblesë së Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara, e cila ka mbledhur udhëheqës nga embargota në New York. Pyetja kryesore: a ka shpresë për shtensionim në lindje të mesme dhe për arritje të një armë pushimi në Gazë? It does look like there is a very real risk of the war in the Middle East accelerating while leaders are in New York, and I think we'll be hearing a lot of calls for calm. Kjo është mbledhja e parë e asamblesë prej sulmit vdekjeprurës të 7-torit të vitit kaluar ndaj civilëve izraelit nga Hamasi, grupi shpallur terrorist prej Shteteve të Bashkuara dhe i mbështetur nga Irani. Sulmet akmarse të Izraelit në Gazë kanë shkaktuar vdekje në më shumë se 41.000 personave sipas zyrtarëve lokal. Fakti që në këtë asamble do të flasin udhëheqës izraelit, palestinez dhe iranian, pa të rritur shpresat për një armë pushim. Por diçka e tillë duket pak e mundshme tani pas bombardimeve izraelite në Liban dhe sulmeve me pajisje elektronike të përdorura nga militantët e Hezbollahut, të cilët janë aleat të fuqishëm të Hamasit. But the reality is that both Hamas and Israel and Hezbollah are unlikely to take instructions from the United Nations. If they listen to the United Nations calls for ceasefires, the war would have ended some time ago. Pyetja e dytë e madhe: a mundet presidenti Ukrainas Volodymyr Zelensky të fitoj për krahje të gjerë për planin e ti të paqes, për t'i dhënë fund pushtimit në shkallë të gjerë të vendit të ti nga Rusia? Zelensky is going to be talking about the need for a just peace in Ukraine. I think he's going to be appealing for more military support. Western leaders will applaud him. Leaders from other parts of the world, like Asia and Africa, may be a little less convinced by his arguments. Zelensky do të takohet me presidentin amerikan Joe Biden për t'ia prezantuar të ashtu quajturin plan të fitores. Presidenti i Ukrainas do që të hiqen kufizimet në përdorimin e armëve amerikane në mënyrë që Ukraina të sulmoj më thellë brenda Rusisë për t'a detyruar Moskën të ulet në tavolinën negociuese. Rusia në anën tjetër ka paralajmëruar që diçka e tillë përbën shkelje të vijës së kuqe. Momente do të kërkojë edhe një tjetër konflikt, lufta e përgjakshme civile në Sudan. Më shumë se 12 milion njerëz janë zhvendosur dhe milionat e tjerë përballen me uri sipas Organizatës Botërore të Shëndetësisë. E teksa kriza dhe konfliktet përriten, udhëhecit botëror përballen me sfidën e tejkalimit të blokadave diplomatike.